Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikon listi përzdiles për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Gërhist një kuflini, provoni këtë recet dhe do shpëtoni për gjithmonë. Përfitimet shëndetësore që marrim nga vaj u lirit janë të panumërta. Një prej këtyre përfitimeve vinë nga përdorimi i vaj të u lirit, i cili është eliminimi i gërhitjes. Gërhitja është një problem i cili prek shumë njërës në mbarë botën. Zhurma e bezdisje dhe gërhitjeve gjatë natës prishë gjumi në gjdo personi me të cilin tinda në dhomën. Gërhitja ndodhë gjathitjes e ajrit nga rrugët e frëmë marjes. Në botë gjenden produktet të pafundme, kundër gërhitjes, por shumica prej tyre nuk ka në rezultuar efikas. Ndonës dhe nuk ka një kur mrekulli bërse kundër gërhitjes, Ne këtu duhet të pranojmë se disa ndryshime në stilin e jetesës dhe receta tradicionale, naturale, mundë që të ndihmojnë në mbajtjen nën nënkontrol të saj sti të përdorni vaj e ullirit dhe kundër gërhitjes dhe problemeve të tjera. Merni një luk gjelle me vaj ullirit dhe pjenja të gjdo natë, para se të bini për të fjetur. Vaj ullirit lubrifikon fytin dhe gjithashtu zbut gërhitjen. Vaj në ullirit mund të apini gjdo dit për të ullur nivelin e kolesterolit të keqë, dhe për të mirë mbajtur nivelin e kolesterolit dhe tensionit të gjakut. Konsumi i regull të vaj të ullirit mundë gjithashtu që të ullë rezikun e qelizave të këqia. Vaj ullirit një kohës të është i pasur me vitaminat A dhe E. Këto vitamina eliminojnë rudhat e lëkurës e zbustin dhe mbajnë atë mjaft të lëmuar. Ekspertë gjithashtu konfirmojnë se aplikimi i disa pikave të vaj të ullirit mbi lëkurë mundet që të ambroja të nga dëmtimet e shkaktuara nda i ekspozimit të djelit, rekomandimet të tjera për gërhitjen. Rënja në peshë rekomandohet për të gjithë njërzit të cilët kanë probleme me gërgjitjen. Aktiviteti fizik gjithashtu ndihmon për të parendaluar këtë problem. Tonifikimi i muskujve dhe i të qafës munden që të paksojnë gërgjitjen tuaj. Dhe gjithashtu këtu do të mësoni një recet tjetër e cila është mjaft efikase kundër gërhitjes. Gërhitja është një problem i cili prek shumë njërës në mbarë botën, zhumë ma e bezdishme e gërhitjeve gjatë natës prish gjumin e gjdo personi me të cilin ti nda në dhomën. Gërhitja ndodhë gjatë thite së ajrit, Nga rrugët e frymë marjes, zakonisht gërhitja konsiderohet si që regullimi gjumit por sti pas intensitetit ajo mund të ketë pasoja serioze mjekësore dhe sociale. Në botë gjenden produkte të pafundme kundër gërhitjes por shumica prej tyre nuk kanë rezultuar efikase. Ndoshta Nuk ka një kur mrekulli bërste kundër gërritjes, por ne këtu do t'ju stildhim disa receta të cilat do t'ju vinë në ndimë. Kamomili Vlerat anti-inflammatore të kamomilit janë të pranuara gjersisht. Rridhimisht kamomili ndihmon në ndalimin e gërritjes, a i që të stonë nervat, muskujt e fyti dhe ju ndihmon ju që të flini më mirë si të përdorni qaj në kamomilit kundër gërritjes. Merni një lukë qaj me lule kamomili dhe hidhe ato në një gjestve me ujtë të valuar. Lëre një përret 15 minuta dhe kështu në sajtë të në nëzhehtësis, lule të kamomili do të qlirojnë substancat e nevojshme të kuj. Pas ti ti keni kulluar mundet që ti shtoni pak mjaltë, dhe madje ta konsumoni ato 35 deri në 45 minuta para se të flini. Mendra, mendra lufton inflamacionin dhe ojntjen në membranat e shtresës të fyti dhe flegrat e hundës, rjedhimisht ajo promovon një frëmë marje të lehtë dhe të qetë, kura me mendër gjithashtu Funksionon mirë edhe për gërhitjen e përkoshme e cila para shikohet që të jetë më e lehtë dhe më e qetë. Kura me mendër mundet të funksionoj mirë edhe për gërhitjen e përkoshme që shkaktohet nga allergjia, a i riftot apo i thatë. Vaj i ullirit Vaj i ullirit është një anti-inflammatori fortë i cili gjithashtu që të sonë të gjitha indet gjatë rrugëve të frëmëmarjes duke ullur kështu, u entjen dhe ofruar një kalim të pach të ajrit, a i përdoret edhe kunder pesmatimit të rrugëve të frëmëmarjes. Avulli Blokimet të hundës janë një nga shkaktarët kryesor të gërhitjes, një nga zgjidhjet më të mira kundër këtyre blokimeve janë trajtimet me avull. Kardamom Kardamomi është një nga produktet që ndihmonë gjithashtu në qlirimin e sekrecioneve dhe një kostisht në zhblokimin e rrugëve të frymëmarjes. A i është efikast ndaj këtyre dy problemeve dhe për rrugët e pastra të frimë marjes do të shkaktojnë më pak gërhitje. Shafrani i indis A i është një antiseptik dhe antibiotik i fuqishëm. Gjithashtu, shafrani i indis mundet që të trajtoj inflamacion dhe pakson gërhitje në rëndë. Shafrani ndis duhet të kombinohet me qumshtin për të qënë efikas kundër gërhitjes. Kjo pje mundet që t'ju ndihmoj ju që të merni frym lirisht ndërsa flini. Hitra Në rast raste ju gërhisni në një peryuth të caktuar të vitit kjo mundet që të jetë si pasoj e alergjive të stinës, gjë e cila shkaktonë Inflamacion të rrugëve të frymë marjes Gërhitja e përkoshme trajtohet me hitra, një barishte e cila lufton inflamacionin dhe luan në rol kunder alergjive. Nëse pini 2 ose 3 filgjan me qaj hithër në dit gjatë sti në vetë alergjive, ju do të gërhisni më pak. Hudra hudra pakson akumulimin e mukusit dhe gjithashtu ajo lufton inflamacionin në rrugët e frymëmarjes. Nëse gërrisni si pasojës një hudra do t'ju vinë në ndim përtypni typni një dhe në dy thelpi hudrë dhe më pas pini një gotë për parës dhe të shkoni për të fjetur dhe kështu ju do të keni një gjumë më të qetë dhe më pak gërhitje. Mjalti Mjalti lufton inflamacionin dhe pakson gjithashtu ëntjet dhe blokimet në zonat e frëmëmarjes. Për më te për mjalti arrin që të zbut fytin dhe parendalon problemet e përmëndurat të cilat shkaktojnë gërhitjen. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekë tuaj. Nëse doni një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.